Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC në mëngjesit. Sot është 11 korrik, një tjetër ditë e shënuar, apo jo, Fabi? Çka ka ndodhur sot? S'ka ndodhur asgjë. Sot kush tha që s'ka ndodhur? Sot në mëngjes herët, në orën 12:05, po është festuar për Angli. Po, okay. Sot në mëngjes herët në 12:05 ka pasur një përleshje në një pub në Dortmund, apo jo, do të thonë ku 5 njerëz kanë mbetur te gosu, ishin tifozët holandez me tifozët anglez dhe nuk dihet pse në këtë përleshje bërtitej shumë ik. Faktikisht disa tifoz holandez kanë provokuar disa tifoz anglez që janë përgjigjur. Dhe mendohet që holandezët janë aq budallëse janë zënë me shoshoqje. Po sot, sot ka revolucion, e di pse? Çfarë ka sot? Ka revolucion. A më le tash revolucion kështu ka një herë tre javë ka. Revolucion, është protesta më e madhe në historinë e Ballkanit të Jugut perëndimor. Evropës, NATO-s dhe njerëzimit po. Shumë shumë mirë. Shumë shumë mirë. Ndërkohë ne kemi boks, është tjetër histori. Po, çfarë është boksi? Në fiks në orën e protestës tonë. Apo seriozisht e ke? Do ikim pak më përpara, kështu e lëm. Kolegu mos na marrin që po shkojmë në protestë. Kush do mbledhë më tepër? Ne nsonim. Nëse, nëse, po kemi kohë për të folur dhe për boksin, ndërkohë që nga TikToku ne tani kemi filluar të marrim edhe shëmbujt në jetë apo jo. Gatuajmë, po. Si kujdesim për shtëpinë. Po. Po. Për Jashari. Ton TikTok ti apo si ton? Ah, ke fjalën për miliarderin shqiptar. Po, zbulohet i pari i listës më të fashme të Shqipërisë pas Sami Umanit. Para. Do të nga një atë tunelit e sa pëshin, ora, ju, hapë për TikTok, hapë, a jenë ko. Ky sponsorizon programët? Ja, vetëm gruan, e parë. Nëse kemi intervistu kur? Nuk dalin në intervista, janë shumë hermetik. Është mister, miliarder, mister. Po, si i ka bërë gjitha këto? I ka bërë malur mua ndorë, ta shpegoj unë, janë tre shikimi familjarë. Aha, ne e kuptohë. E mora vesh. Po. Dhe është e qartë, tashmë. Ai e mbën generalin? Po. Ë, ti ku e mbën 97, ku ta kam të dëgjuar generalin, domethënë, që kishte trashëgimni në Amerikë. Po, pra. Po. Hotel atje dhe me hotel paguën të shqiptarët. Po. Po, po. Madje edhe grupi polifonik që i bëri këngën. Por në TikTok kemi edhe gjëra më të lehta, për shembull, vetullat e Fabit si duken? Janë të pahequra. Po kjo është modeli TikTok-ut? TikTok. Jo, më siç mi ka bërë mami dhe babi. Vetullat e kolegut? Siç ja ka bërë mami dhe babi vet. Kështu kam bërë. Po. Po për mua s'kisha gjë për të thënë, prandaj le të shohim se si do të kemi vetullat në TikTok, po. Kolega, ata quheshin, ke parasysh piktoren e famshme meksikane që i ke mbrapa? Nëse, e ke, shikoj, shikoj, shikoj. Koleg, do rikthehemi shumë shumë shpejt, të shohim pak të versionin. Nuk dëgjoj se nuk punon mikrofoni. Pas pak. O sa mirë. Më në fund emision për s'mbarje. Emision për s'mbarje. Dua drejtën e fjalës. Jo, dua të drejtën e fjalës se funksionohet. E ndodhi. Ma thon një dy test. Një dy tre prova. Çfarë janë ato vetulla ashtu? E frikshme. E frikshme. Po pse kamet me gjithmonë më shumë gjëra është. Çiko, janë disa truqe, truqe thuhet shqip? Truk, truk, truk. Truk, në njëzë dhe në shumë. Ato truqe e bukur ku pëlqen. Truqe me. Ato truqe si program, bim dakord. Vajza që bëhen. Për shembull, mund të bëhesh me ngjites letre, siç ishte atë. Po. Paskës. Ua, që ka imi, të përbim të telefonit ty, t'i ku e telefonit. Si që ishte versioni, si që ishte versioni i asaj vajzës. Por që du t'i presësh në mënyrë precize letrat, e kupton? Që të dalë e forma që ti do. Nuk kuptove gjë, se... O, kolegë... Falë, po pëse njeri ju du të bëjë tortura tila në këtë botë? O, për ti do një fresh, një panme të fresh këtë fëtyrës. Ka ik njerëzimi për nastro. E, kupto, e, kupto. Dhe hera e parë që jam dakord me ty, dëmë, po... Tani do flasim për skuadrën më të mirë në botë. Anglia. Mallin kines. Ore, po kjo ka qenë me Italinë, imagino t'jesht t'i fosë jo. Me Italinë, nuk e ditë. Ishte bloko Inda.
nëse të kujtohet. Ti ke për Hindrin. Dje për shembull Holanda u bazua në fantazinë e lojtarëve edhe të Interit, siç ishte Dumfries, mori penalti. Dumfries. De Vrij. De Vrij. Më i mirë në fush Rangers i Milan. Më i mirë në fush. Për Holandën po. Ja, më kishte të tjerë më të mirë në fush për Holandën, por gjithsesi ishte ky Xavi që ishte Xavi Simons. Simons është i bën golin e kështu. Simulant i njohur. Por çfarë kemi kuptuar nga lojtarët e Indas që si morën pjesë në European? Janë mallë kinezë apo jo? Jo, janë mallë kinezë, përveç njërit i cili nuk luan sepse ja ka zënë vendin mes fushori më i mirë në botë. Që është Çalhanoglu. Po, fillet për një transferi të Aslanit. Ku? Po, jo, me ardhmën e Zegrit. Dhe që pa lajmet. Ku do të qenë? Ku do të qenë? A ti? Janë dy skuadra të Premier League. Ka një kanal direkt komunikim. Po, janë dy skuadra. Po, Biles, fshati i ti ku ka jetuar për shumë kohë në Itali, do t'i bëj sot ose ne, të shtunë nuk e jam shumë, nuk e mbajta mend të mirë, një pritje madhështore. Asani. Një pritje madhështore. Po se është legjend, është legjend. Ke parasysh atë historinë, performanca që bëri në historinë e atij katundit sart kur humbi dhia? Po. Po, ka shumë pak. Eksakt. Me gjithë çati bosh. Me gjithë le të shojmë kur Porta e futbollit është mallë kinez, sepse bëm një analizë futbollistike në nivelin e Alban Xhihanit tek podcast. Mendova se në nivelin e kolegut të këtë shoja. Ja, atë nivel nuk e kapni dot. Unë shoh vetëm një podcast në Shqipëri. Quhet goli. Me var. Me var, nëse topi është në rrjet. Po bra, po bra. Tani, do i rikthehemi prapë një sektori që kolegu nuk e përdor, që është parukeria. Apo jo? E përdor, e përdor. Ku e përdor? Jo, nuk... S'ke barberti? Po më talësht, dhe se kemi thënë 2-3 e kam marrë vesh gjithë. Unë jam bëje mirë, bëje vetë. Po mbrapa si... Nuk kam brava. Një, do më thënë, personalitetet, nuk kam brava. E kap dorë, e kap dorë, e kap. Ashtë, jasë si kolegu, siguron ato atë tendën e rralluarët. Nuk mund bagëzosh për gjëra që janë originale, gjithsesi, për te qasë ka dëgjuar. Të nderuar miq dhe të ftuar ufar, si ishte sot. Ja, kur klienti shkon tek parukeri, por i vendos dhe një surprizë. Okej. Ta zbuloj. Se shkëshu e? Është ofendim. Është ofendim shumë i madh. Është të mërsh. Tani, kolegët, qëfar janë psiqikët? Na e shpjego pak. Psiqikët? Po. Psiqikët janë disa njerëz të cilët kanë disa sjellje që ata që nuk kanë nerva, nuk i pranojnë. Psiqikët për veten e tyre janë normal, pra ata kanë tjetër standard identifikimit të sjelljeve tyre njerëzore. Për shembull kemi gjithandej, domethënë ke këtu punë, ke në qytet, ke televizion sa të dush, po, televizion më tepër. Ke lagje, po. Quhen psikik apo psiqik? Shiko, ajo është çështja K-ja dhe që është si puna e makinë apo maqinë. E kuptoj. Domethënë ajo K-ja dhe që është makinë. Është, okay, pra është e kemi prej vlezërve pelask që kemi më në jug të Shqipërisë. Ata e thyen një çik. A për këta toskët e ke fjalën? Kjo është ideja. Pra psika, psike, psiqik, domethënë psikiatri, psiqiatrika. Po ka një lloj ndryshimi nga psiqikët e djeshëm me psiqikët e sotëm? Patjetër, patjetër. Psiqikët e sotëm, domethënë të çdo gjë, për shembull, çdo gjë që han mëngjesin, ta e fotografojnë, ta nxjerrin në Instagram dhe shohin 2.800.000 vet. Imagjino se ku vin 81 ti bëje mëngjesit një foto dhe ti shpërndaj foto një, kjo është mëngjesi që e ngrohu. Edhe atëherë do të kishin lidhur me këmish, me siguri do. Po qeu si shpjegim do. Kjo foto, kjo e fotove ishte po se do vide rradha jote, mos ki me rak, domethënë, por për punë fotove. Fotot e mia janë vetëm foto që më pëlqejnë, foto estetike. A estetik. Kolegu nuk tha që psiqikëve sot me fotot e veta nuk u pëlqejnë. Jo, e kisha në kuptimin që unë vetëm foto estetikisht që duken bukur, për shembull, shoh një mur që më pëlqen. Ja pra, kjo është, ja kjo shpjegim, shef një figur, shef një vazo, e marrvesh, e marrvesh. Është thjesht është psiqika njerëzore, qa. Estetika. Le ta shohim dallimin nga dje në sot. Ah, okay.
Pra çdo njeri që kthen kamerën nga vetja dhe flet. Unë nuk flas me kamerën nga vetja. Po çfarë bën? Okej, fola dje, po isha në bashkëpunim me ju të dy, isha me ju të dy në video, nuk isha vetëm për të shpjeguar diçka. Jo, ne vim tek ty për të dhënë një mesazh kështu subliminal, po ti që hiq dorë nga këto gjëra, kupton? Jam shumë mirë. E pra, këtë kam si qikët, që janë, mendojnë se janë shumë mirë. Nuk bëja zi të tepruar, asgjë jashtë. Atëherë, çdo person që bën mbi 2 selfie në javë, është... E ke parë profilin tim, se si është? Jo, se kam parë profilin tim, se unë nuk... Dhe jep në një like. A do dhe like. Më përqen. Ja një tjetër karakteristikë, po, më përqen, më përqen shumë. E psiqikëve të kohës. Tani do të flasim për atë që do ndodhi sot në orën 7 në sheshin Skënderbej do jetë një ndeshje boksi për titullin kampion Evropë dhe titulli i parë evropian për Shqipërinë. Unë besoj shumë që do ta marrim të titull, fal Nelson Hyçës që do të ndeshet me gjermanin Thorsten Fuchs. Pra, është Fuchs ky. Një lloj Fuchsi ky, domun. Është Fuchs këtu. Që ka element bokserin, në fakt, me thënë drejtën. Po, po, po. Që ka dhe simpatik. Po. Do të thënë pas Nelson që ka i dytë më i bukur aty në foto. Po, s'ka bërë dhe Shqiponi. Po, po ai arbitri është ai në mes. Ai është mes. Ai është Skënderbeu. Ai është Skënderbeu. Ai arbitron ndeshjen. Dhe atë unë vëmë me Bast, vëmë me Bast që fiton Nelson. Patjetër që po. Por Basti është do fitojë me knockout apo me pikë? Të nuk di të them. Për mua do jetë pjesëmarrje e parë në një ndeshje boks, që ta shon nga do jem prezente. A pse ti ajo goca e raundeve? A jo. Nuk do jem unë. E duan çu, e duan çu. Ah, e kupta. Por do jemi për ta parë. Do jemi për ta parë. Të lutem atëre, me që do shkojmë gjithë për ta parë. Të ke për detyrë bashkë me mua të mbajmë kolegun, se ky nxehet. Jo, vjen një moment dhe shkon vetë në ring. Shkon vetë në ring, ai ti si del për ballë i ri, domethënë është shumë i rrezikshëm. Nelsoni do jetë në ndeshjen e parë, ndërsa në ndeshjen e dytë do të jetë Alban Bermeta kundër nigerianit Obinna Joseph dhe Albani është renditur si mes 20 boksierëve më të mirë në botë dhe kjo do jetë një ndeshje shumë e fortë. Dhe që të dy i kemi sot në lidhje Skype-i për të në rëfyër pak ato përgatitje të emocionet për parë ndeshje së madhe. Fantastik. Në pas, nga Milano do të kemi një histori prekse me të ndrejten. Do jetë Nirtila Syziu, në profesion është bariste, por do në rëfej sot betejën e saj me kancerin. Ka disa kohë në fakt që po lufton dhe ka vendosur që eksperiencën e saj me këtë sëmundje ta rëfej në përmjet rrjeteve sociale. Do në zbuloj sot se si arriti ta diagnostikonte kancerin. Fillimisht nisi me disa gjëndra dhe kanë qenë plot 42 të tilla që ja kanë hequr nga njëri gjoks. Dhe vuan me kancer të shkallës 4. Wow. Por nuk heq dorë. Nuk heq dorë dhe pse është një sëmundje trashëguar në familjen e saj. Nuk heq dorë, do luftoj deri në fund për me këtë sëmundje. Paska dhe familje shumë të bukur që po, dhe është shumë e re, është shumë e re, është vetë se 34 vjeç. Pastaj në studio vjen Halil Teodori, që është autor i librit Ja pse Troja fliste shqip, koleg. Po. A, do më thënë është sigur që Troja fliste shqip? Po. Dhe tani do zbulojmë shkaqet. Ja pse? Arsye. Super. Aleksandri Ma ka qenë një perandor i lirë. Po, kjo nuk është një teze pa njohë. Teze pa njohë. E jam a e ti... Këtë tash me pranojnë edhe në Maqedoninë e Veriut. Dhe më thënë, Angeli Joli, të filmi është i lirë. Është i lirë. Po, dhe ka luftuar kundër oligarkëve në antikitet. A, këtu tash i... Tani, se është dhe emision gjesit në shojnë dhe oligarkët. Dona e shpivoj Zotit Teodori, sepse më ka cituar dje në pika që kemi vendosur për diskutuar sot. Ne, si që kemi zakon, do të të gjënë... Ati, o Aleksandri Mathi, oligark vetë? A ne? Jo. Ishte njëri më i pasur në botë, mendohet që është më i pasur në botë ever. Në gjithë historinë e njërzimit. Po, me gjithë thuhet, si pas legendës, që kur vdiqe la amane, që t'ja linë duart jashtë, për të reguar njërzve që asgjë nuk mori me vete. E di gjuan oligarkët e sotë? Jo. Por në ato kohë nuk e ditë që farmin ke ndodhë. Por kemi të dokumentuara, dhe zoti Halili ka të faktuara në arkiv. Një ka, dhe i se ka të faktuara, do na i thotë të tëra, besu do e... Dhe ndjeki me shumë kërshëria. Po, me zi po e presë. Pastaj, do të bëjmë... Dhe sy me avokado dhe spinaqë, erdhëm në ditën ku kolegu sa që do gatuaj një brunch këtu në emisionin tonë. Sot kolegë jam... Nuk është
nuk gjeta dot, nuk e di si do bëhet kjo recetë. Kishte marru spinaqin. Është janë këto degët poshtë. S'ka gjë, lëreni spinaqin, mjafton vetëm veza me avokadën, lëreni spinaqin. Atë kjo nuk është vezë sy, ha, jam shumë e ndërgjeshme dhe e përgjeshme. Po do të thonë vezë. Është vezë, është vezë shihen e ka çdo vezë shihen e ka atnjë. Ajo kuqja ç'është paprika? Kuqja Florenca vdes. Po normale. Po vdes Florenca, jo se ne do e kemi. Po dhe mund t'a e Florenca, se nuk mund dhe ku bëm keke, kemi piperin e kuq. Po fia e Selinos është ajo aty? Është Majdanos. Majdanos apo Selinos? Shiko, e rëndësishme është që ti ke diçka për të ngrënë atore, nuk e di. Ose... Koleg, ti e shumë minimalist, më dhëmë, për këtu tani ka shumë rëndësi spinaci. Si thonë spinaci në anglisht, koleg? Spinach. Spinach? Si thonë spinach? Është, anglishtja është një dibranë që e folë me keqë. Si thonë dibranët? Spinach. Jo. Spinach. Spinach. Okej. Okay. Spinach. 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 Nuk e kërkoje dot? E kërkova, por nuk di se do të kompozohet. Nuk e di, a? Ku kërkon të avokadit, dilte zotin Gjela. E, kuptoj, e qartë, e qartë. Moj zonj. Moj zonj. Në këtë drejtim, si emision, kemi dështuar. Pra ndaj... Por, ndjes, ja dalin që të mund të surprizojmë. Në që kuptim? Për mirë. Pa tjetër, pa tjetër, kjo është pak për e sigur dëmë. Pra ndaj, letë bëhemi gati për Nelson Hysën, jemi me fatë që nuk arë në studio, se po të vinte në studio. Knockdown, që në roundin e parë, kolegu. Jo, nuk kam këtë e stëgu, të didi, kjo është armë letale. Pa, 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 pa. Putin me që rapën. Ndaj sërdi, më kur të kam parë video në ty, o që i do. Por më duhet të them, të ka bërë një përjashtim për ju të dy së pari, pastaj për ne të tre, se përsa i për parë zëndeshe nuk dhe në asë një intervjist, dhe kjo është ekskluzive për ne. Më më thëmë, po, unë bje kemi në fajnë, kjo është ide. O du jeni tërës, o du jeni fatë. Unë vë të duja duar në zjarë që e fiton. Edo. Spat fjallë. Nëse së fiton, dojedim kolegu në rinku. Dojë është kur bamë, pas. A, është sekundë se shumë. Po, për keshë të rejtoni, dhe më. Kolegë, është Music Travel Love Friends. Dhe më janë bletë gjithë shëqnia. Do këtë këtë këngën, që quëtë... I wanna know what love is. Kështu është me vërte kënga, po? Mas është remake, ose është kjo? Po, po, ajo është, ajo është. Kjo është. Ajo është. Ajo me...